Austria për mendimin tim me nivelin e treguar nuk ka merituar që të jetë atje fare. Ishte nga ekipet më të dobta për mendimin tim me këto paraqitje që ka treguar. Edhe mendoj që Italia nuk do të diskutojë edhe Austrinë ashtu si ekipet e tjera. Një parashikim për ndeshjen Italia-Austri? Rezultat Për ta mbyllur. të saktë. Po, ta kemi, ta ruajmë. Nëse del, tojmë do një dhuratë këte nga ora Po, sporti. 3-0, thëmë, 3-0. 3-0. Kush me ndonë që mund të shënoj? Te Italia përshënojnë të gjithë, nuk merën vesh.